Të dashur telespektues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Presidenti Joe Biden u zëtua dje se kloi dhomën me armë dhe sa paramëroi vendin për një rritje të rrezikshme numrit të vrasjeve gjatë sezonit të verës. Kemi vënë në shënjesar aktorët që kryen vepra të rrezikshme në komunitetet tona dhe në vendin tonë, ta presidenti Biden gjatë një fjalimi në shtëpinë e bardhë, ndërsa shpalosi një program gjithëpërfshirës të qeverisë. Presidenti Biden u zotua për tolerancë zero për tregtarët mashtrues të armëve, të cilët trafikojnë armët nga një qytet apo nga një shtet tek tjetri. Ne do sigurohemi që ju nuk mund të shisni vdekje dhe kaos në lagjet tona, tha ai. Administrata e presidentit Biden do të autorizojë përdorimin e 350 miliard dollarëve nga paketa federale stimuluese për të financuar departamentet e policisë në zonat që kanë regjistruar rritje të krimit. Presidenti tha se aktualisht ka shumë njerëz që janë në gjendje të blejnë armë, por nuk duhet të jenë në gjendje të bëjnë këtë. Ai bëri thirrje për rishikimin e rregullave për shitjen e armëve. Pak para fjalimit të presidentit, prokurori i përgjithshëm Mary Garland tha se prokurorët në gjithë vendin do të punojnë me partnerët lokal për të krijuar një plan të njëherëshëm për adresuar shtimin e krimit të dhunshëm që zakonisht ndodh gjatë verës. Presidenti Biden shpalosi plane kundër krimit pasi u takua me një grup dy partiak të kryetarëve të bashkive, aktivistëve të komuniteteve dhe zyrtarë të bashkive dhe zyrtarë të zbatimit të ligjit. Shumë republikanë po shfrytëzojnë situatën e krijuar nga rritja e krimeve për të kritikuar të majtën lidhur me politikat e saj defund the police, pra për mos dhënien e fondeve për policinë pas revoltave antiracore që kanë ndodhur në shtetën në qytete kryesisht qeverisur nga demokratët dhe rritja e krimit e tregon këtë, rritja e krimit në Chicago e në New York edhe në qytetet të tjera. Biden dëshiron të vajsoj armët dhe pronarët e lishëm të armëve në vend përqafimit të hapur të demokratëve ndaj lëvizjes defund the police, shkurtimin e fondeve për policinë dhe qasjes së butë ndaj krimit, tha përmes një deklarate publikuar të mërkurën udhëheqësi i opozitës republikane kanë e dhomën e përfaqësuesve Kevin McCarthy. Republikanët amerikanë kanë bllokuar tentimet e demokratëve për zbatuar rregullat e reja për zgjedhjet në nivel kombëtar, një prioritet i partisë së presidentit Joe Biden. Projekt ligji që synon të lehtësonte procesin e votimit për amerikanët ka përfunduar me 50 vota pro dhe 50 kundër. Ky dokument është miratuar në dhomën e përfaqësuesve në muajin mars, mirëpo për të vazhduar më tutje i duhen 60 vota në Senatin me 100 vende. Biden ka thënë se kjo çështje ka qenë tetë rëndësishme për udhëheqësi e ti, mirë po disa demokrate kanë akuzuar atë se nuk ka luftuar mjaftueshëm për të. Për krasit e legjislacionit kanë thënë se nëse do miratohet ky dokument do të përbënde ndryshimin më të madh prej aktit të drejtave të votimit të vitit 1965. Ky mos miratim vjen në kohën kur shtetet e udhëhequra nga republikanët kanë shtuar propozimet të cilat Biden i konsideron të jetë diskriminuese për ta shpërsuar ligjet për zgjedhjet, për korrektësi, për paraqitjen e dokumenteve në zgjedhje për të mos lejuar votimin masiv. Nën presidenti amerikane Kamala Harris është angazhuar për të çuar përpara reformën, ka thënë pas votimit se lufta nuk ka mbaruar. Nëse do miratohej legjislacioni do të mësonte 15 ditë të votimit të hershëm, do të kthente ditën e zgjedhjeve në ditë pushimi dhe do të garantonte regjistrim automatik për secilin person i cili ka një patent shoferi si pjesëmarrës në zgjedhje. Zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris do të vizitoj për herë të parë që nga ardhja e saj në detyrë kufirin amerikan me Meksikën. Vizita në El Paso është planifikuar të zhvillohet të premten. Zonja Harris është kritikuar nga dy anët e spektrit politik për mos shkuarjet e saj në kufirin me Meksikën, pavarësisht se ajo mori rolin kryesor të administratës presidentit Biden për trajtuar situatën e migracionit në rritje. Sekretari i Sigurisë Kombëtare Alejandro Mayorkas do të shoqërojë zonjën Harris gjatë udhëtimit. Deri tani zonja Harris i ka përqendruar përpjekjet e saj në përmirësimin e kushteve ekonomike dhe pjesës në rajon. Ndihmësit e zëvendës presidentes Harris kanë këmbgulur se fokus i saj dallon nga çështjet e sigurisë me cilat përballen zyrtarët amerikan, të cilët po përpiqen të trajtojnë shtimin e kalimeve të kufirit. Zonja Harris është ngarkuar nga presidenti Joe Biden për shqyrtuar shkaqjet kryesore të migrimit në Amerikën Qendrore drejt Shteteve të Bashkuara. Qendra për Kontrollin e Prandalimit të Sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara ka arritur në konkluzion se të rinjtë janë më pak të prirur të vaksinohen se sa amerikanët në moshë të madhe. Kjo agjenci federale nxori të hënën një raport ku thotë se 38% e të rinjve të grup moshës 18-29 vjeç
kishin bërë të paktën një dozë vaksine deri në 22 maj krahasuar me 80% të amerikanëve mbi 65 vjeç. Raporti po ashtu vëre se përqindja 18 deri 29 vjeçarëve që u vaksinuan duke filluar nga data 19 prill, ku të gjithë amerikanët në moshë të rritur kualifikohen për imunizim deri në 22 maj, ra nga 3.6% në 1.7% në javë. Një tjetër studim të qendrave për kontrollin e parandalimit të sëmundjeve afro gjysma e 2726 anketuara të grup moshës 18-29 vjeç thanë se nuk kishin vendosur nëse të vaksinoheshin ose jo. Ambasadori amerikan Yuri Kim në Shqipëri ka dhënë mesazhe të forta të drejtpërdrejta për ata që punojnë në institucionet e reja të drejtësisë në Shqipëri. Në një konferencë të organizuar nga Komuniteti Shqiptar i Helsinkit për monitorimin e punës së Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe Këshillit të Lartë Gjyqësor, ambasadori Kim tha se reforma e drejtësisë duhet të ecë përpara për të mirën e shtetit shqiptar dhe sidomos të presave të ardhshëm. Ne po ecim përpara e po shikojmë hap pas hapi, do njerë hapat më të vështirë të dhimshëm të blokuar, por na duhet të lëvizim për para. Shtetet bashkuara janë të angazhuara për të punuar me ju që reformat e ecë për para. S'duhet të druhemi ku jemi të jemi të sinqerë të guximshëm për të parë çfarë duhet të bëjmë më mirë, të gjejmë mënyrën se si të vijojmë të ecim për para. Ne duhet të shohim nëse jemi serioz për kapjen e momentit, ku Shqipëria për reagimin ndaj kërkesave të popullit shqiptar për të pasur një Shqipëri më të mirë, më të desi antare të bëjes, më të sigurt, po aq të begat se çdo antar tjetër. Atëherë reforma duhet të vazhdohet, të ndalojmë sështirjet, ta bëjmë reforma reale. Fëmijët e prezitashëm i kanë sytë tek ju, tha ajo. Banorët e State Island shkuan në qendra të votimit të martën 22 qershor për të hedhur votën e tyre në disa gara kryesore të qytetit të New Yorkut, duke votuar për kryetarin e bashkisë, antarë të këshillit të qytetit, kontrollorin e qytetit, avokatin publik dhe borough president në 5 lagjet përfshirë State Island. Në garën e presidentit të qytetit State Island, po përballet me në primary Ford, një nga politikanët më të njohur në qytetin New Yorkut, miku i madh shqiptare, ish kongresmeni Vito Fosella. Ai smadi duke u kryesuar tani me 6615 votues, 42% kundrejt Steve Matteo me 6396 votues. Të martën vonë në përfundimin e numërimit në State Island në distriktin 50 për Këshillin e Bashkisë nga Partia Republikane, ku konkuroi edhe kandidati shqiptar Marco Kebi, në numërimin e 100% të vota fitoi David Carr me 2496 vota, 34.5% kundrejt 1996 vota, apo 27.6% të Marco Kepit dhe 1828 vota nga Sam Pizzarolo. Ndërkohë që Kathleen Sforza mori 550 vota, 7% dhe shqiptari tjetër garues në këtë distrikt Jordan Hafizi mori 352 vota. Marco Kepi, shqiptari dytë që kandidon të Këshillin e Bashkisë të Qytetit të New Yorkut, duke qenë kandidati fuqishëm, që tregon vetë rezultatin e arritur, ku ai humbi vetëm me 499 vota, nga që kjo për shqiptarët që jetojnë në New York ishte një garje e zakonisht rëndësishme. Marco Kepi megjithëse humbi garën republikane në zgjedhjet festare që zhvilluan dje, ai është për të përgëzuar, falendëruar së bashku me ekipin e tij që ka regjistruar mbi 5000 shqiptar. Kjo është arritja e parë nisës së garës dhe tha ai: "Ju falenderoj nga zemra për shkak të punës së përkushtimit tuaj, se ne kishim fushatë më të organizuara dhe aktive. Zoti ju bekoft ju dhe Zoti bekoft Amerikën." Ka thënë Marco Kepi, i cili në një postim në Instagram ka treguar se është kthyer në stërvitjen e tij si Marines. Nën Tereza, shenjtoria e periferive në Vatër, të martën 22 qershor, në selinë e Federatës Panshqiptare të Amerikës Vatra u promovua libri Nën Tereza, shenjtoria e periferive e doktoresh Ines Angeli Murzaku. Ceremonia e promovimit u hap nga presidenti i nderit të Vatrës Akim Rexha, i cili foli rreth rëndësisë botimit shkencor kushtuar jetës dhe veprës misionit Nën Terezës. Mitok ai bashkëndau disa eksperiencat personale të vizitës së Nën Terezës në Pejë dhe momente tjera që kanë të bëjnë me lumturimin dhe shenjtërimin e saj. Në kryetari Vatrës, doktor Pashko Tsame, në promovim thase Nën Terezë
shqiptarët e shohin jo vetëm si shenjtore, po e shohin si një dritë udhëzuese shpirtërore, por shohin motrën, nënën, e cila erdhi si njëra nga njerëzit që përfaqësojnë të gjithë njerëzit pa dallime fetare. Ambasadori Mal Berisha theksoi në promovim se Nën Tereza është ndër emrat më spikatur, më dalluar që ne si komi paraqesim botës. Ne si popull përqafojmë teorinë e soft power, që do thotë pushteti i butë, pushteti i shpirtit, ku ne paraqesim vlerat tona si kombi vogël. Sipas studiusit Dr. Paulin Marku, titulli i librit Thëm në Shqip Tingëllon Bukur, Nëna Tereza, shenjtore e periferive, pikërisht këtu ka një filozofi të thellë, pra si njëri nga periferitë e botës, një shqiptare, për nga origjina e saj arrin të pushtoj botën. Profesoresha Injes Murzaku shprehu mirënjohje për gjithë pjesëmarrësit dhe u ndje e vlerësuar nga pjesëmarrja masive dhe interesi për botimin e librit të saj. Megjithatë, ajo vuri në duke një artikull të kohëve të fundit të New York Times, e cili kishte sulmuar Nënën Tereza duke quajtur urdhën e saj si kult. Rimarketingu i këtyre akuzave të vjetra trazuara, sipas profesoresës, i jep audiencë në mënyrë të re për të mashtruar me informacionin e vjetër dhe kulturën e anullimit që është zhvilluar kohët e fundit, edhe pikërisht për shkatërroi reputacionin një prej grave më të dashara të shekullit të 20. Imam doktor Tahir Kukaj deklaroi në promovim se Nën Tereza nuk u bë e famshme se ishte shqiptare, po u bë shenjtore për atë që ajo i dha njerëzimit. Edhe kandidati për Këshillin Bashkiak të New Yorkut, Aleksandër Mici, gjatë fjalës së promovimit deklaroi se shqiptarët i dhanë botës një shenjtore të veçantë, shembull të dashurisë, sakrificës dhe shërbimit ndaj njerëzve. Me 20 qershor, pra ditën e mediset e shkollës Shqipe Kuqezime, drejtues Kristaj Papa u bë organizia ceremonisë së ndarjes së dëftesave të nxënësve, të cilën ndoqën këtë vit të vështirë mësimor përmes programit virtual në Zoom. Ceremoninë e ishte e veçantë, uroi emocione, Kristaqi dhe shoqja Pavlina, i ndihmëse paportuar gjatë proceset mësimor, pritën të gëzuar fëmijët dhe gjithë bisedat u zhvilluan në gjuhën shqipe. Njëri nga nxënësit, Thomas Ford, është një rast e veçantë i kësaj shkolle, është fëmijë dy prindëve me komsi të ndryshme, nënës shqiptare nga Saranda, ndërsa babait amerikan. Është nëna Ledja që mban përdor vajzën e vogël Sara, të cilën do ta sjellë sapo të rritet edhe pak në shkollën shqipe. Ledja Ford Kulla, bie një mësuesi shqiptar, kanë një qak shqiptarizmi në rasin e mbylljes së programit. Drejtuesi i shkollës, Kristaj Papa, i falënderoi në emër me emër nxënësit në mënyrë të veçantë prindit e tyre, të cilët kanë qenë mbështetës të një procesi mësimor, duke ndihmuar fëmijët e tyre në poshtëpi. Më pas, për 5 nxënësit më të mirë, Thomas Ford, Erion Papa, Amelia Semini, Mason Papa dhe Albo Bundo, në emër të vatës, kryetaktori i dhuroi poemën shqiptare të Mitrush Kutjeli. Të hënën me 21 qershor në New York, kryetari i Federatës Parashqiptare të Amerikës Vatra, Elmir Berisha, së bashku me bashkëpunëtorët e tij të afërt, mbështetën fuqishëm kandidatin për Kongres Colin Schmidt, patriot shqiptar amerikan, miq të ftuar, biznesmen, media specialist, fushatash, përfaqësues në zot komunitetit në New York, dhe jo vetëm organizuar një mbrëmje festive të udhëhequr nga kryetari i Vatrës Berisha në mbështetjet pa kursyer ndaj kandidatit për Kongres Colin Schmidt, i cili kandidon në zonën 18 të New Yorkut. Takimi i shumë pritur ishte shumë emocional për vlerësimin që kandidati për Kongres Schmidt kishte për shqiptarët, të cilët u premtoi se do të kishin një mik në 20 fuqishëm në Washington. Mbështetja për kandidatin Schmidt është një shenjë vlerësimi dhe respekti që kandidati për Kongres, zoti Berisha, siguron duke mbështetur këtë kandidaturë. Dhe tani disa lajme shkurt. Agron Vuka është trajner personal që jeton në Milano, por një autodidakt njohës i 7 gjuhëve, përfshirë dhe gjuhën etruske. Së fundi Agroni është vënë në qendër të medias për denoncimin e tij në muzeun Palazzo Farnese për mashtrim. Malçia etruske është një ekspozim arkeologjik në këtë muze, sipas Agronit është një mashtrim janë në gjendet përkthej, për shkrimin e objektit nuk ka të bëjë me malçi, siç thotë përshkrimi i muzeut, duke thënë se nuk ka shpenzuar parat kohët për të parë një mashtrim. Ai lidh ngjashmërinë e gjuhës etruske me gjuhën e gekëve të Shqipërisë. Mbretëresha Grilandin e Shqipërisë vizitoi para shumë vjetësh Amerikën për të parë se si ishte e ftuar Marin Oster, e cila ka realizuar 3 kurora pikërisht për të. Kjo është një fotografi e vjetër që na vjen, dhe në këtë fotografi tregohet mbretëresha Grilandin gjatë shfaqjes Le Comte Hoffmann për rallat
e Hoffmanit. Këngëtarja Rita Ora është artiste e parë nga Kosova e cila deportoi në tregun ndërkombëtar të muzikës, po me të vërtetë mbi emrin e saj origjinal është Sao Qiu. Duket se këtë sanat nuk e ka harruar babai i artistes nga Kosova, besnik Sao Qiu, nëna e këngëtares Vera, e cila ka publikuar një fotografi të tij duke rregulluar një orë jashtë për durimit. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund kronikës sonë informative. Do takohemi në emisionet të tjera.